Artur Tushi, me origjinë galesha dhe me pasaportë ekuadoriane, u vra më 5 tetor 2025 në Medellin, Kolumbi. Qoti u qellua 11 herë nga një person me motor, i identifikuar si vrasës me pagesë. Autori u arrestua pak minuta pas atentatit dhe është aktualisht në nënhetim. Sipas mediave kolumbiane, kjo ngjarje lidhet me një luftë për kontrollin e një porti të ri në zonën e Urapa, që pritet të jetë një pikë strategjike për trafikun e drogës drejt Europës. Në këtë konflikt janë përfshirë grupe të fuqishme kriminale ndërkombëtare. Tushi mund të ketë qenë përfaqësues i një grupi shqiptar me interesa në këtë port. Ngjarja dyshohet se ka lidhje të mundshme me kartelin meksikan të Sinaloas, që janë aleat të njohur në trafikun ndërkombëtar të drogës. Viktima kishte precedent penale në Shqipëri, Itali, Ekuador dhe Spanjë dhe dyshohet se ka pasur rol në rrjetet të trafikut të kokainës në Amerikën Latine. Policia po heton nëse Tushi ka qenë pjesë e një konflikti mes mafjes shqiptare dhe grupeve të tjera për kontrollin e rrugëve të trafikut nga Kolumbia në Europë.